Biznesmeni i njohur Elton Iliriani, i cili prej kosh ka pranuar hapur prjetjes e ti seksuale, ka thënë, pasi zbuloi detaje rreth jetës së tij private duke treguar se kishte pasur dy lidhje të gjata, Eltoni preku dhe temën e politikanëve shqiptar, të cilët janë homoseksual, por nuk e pranojnë këtë publikisht, por i bëjnë gjërat në fshehtësi. Ai përmendi rastin e një ministri i cili vite më parë kishte pasur një lidhje me shoferin e tij dhe i gjithë dikasteri ishte në dieni për këtë. Vite më parë një ministër kishte të dashur shoferin e tij. I gjithë dikasteri e dinte, përshpërisnin, por ai nuk e pranonte. U shpreh Iliriani.